Shitës i të tregu të gjelbër të irrituar para lajmërojnë grevë. Ata kanë dalë si çdo ditë tjetër për të punuar, por sot thonë se janë të nevrikosur dhe të dëshpëruar me kërkesat e ligjit të ri për tregjet e gjelbra. Ilia dhe Branko tashmë mbi 20 vjet punojnë në treg. Thonë se pensionistët janë ata që e mbajnë tregun dhe se deri tani nuk kanë qenë të vizituar nga askush. Ata shprehen të habitur me ligjin i ri, i cili kërkon licencë dhe ndalon që pensionistët të punojnë në treg. Po nerën den, ose godini unazad, kaj što nikoj ne posetuva, kaj nikoj ne ni bara nešto od nas. Sve godine dojde na zakon koji ne utepuva, do kraj. Dori je sramo da kažeš da ovdje ima licenca na običan tezga, smrtnici tuka. Da li to što ga pravi zakon ima licenca? Da li ima licenca, prašavam? Da li to je plake licenca? Prašavam da smo nije toliko glupovi prema licenca za sebe, za da bine pametni. Mislim, sramo to je, kada živeme, u koja država ako smo država. Sega sakat da ga izbrkat penzionerite, pa penzionerite go držat pazarot. Кој млад човек ќе стане са бајле од 5 саат и ќе се преземат радикални мерки, ќе се штрајкува. Па сега они нека се размислат малку. Губи Скопски пазар, губи управа за приходи. Губи градско собрание се оделува и за нив пари. Тие што таму примат од буџетот. Лиценца пор ње теск куштон 3600 денар, dërsa për tezgën e dytë, shitësi duhet të paguaj 2400 denar. Disa prej tyre thonë se nuk fitojnë shumë të ardhura në treg, dhe sa aty punojnë nga se shteti nuk i siguron punë adekuate. Kako e opredelana ta prismet kada ka treba da bide 60 evra, koga, na primer, nije ovde ka obezbeduvame osnovni uslovi, osnovni sredstva za život, za osnovna egzistencija. Niko ne dovađa tu kada raboti od ubavo. Секој од нас има и голем дел од пазарчите што имаат, значи, соодветно образование за на друго место да работат. Не дошле да работат на пазар затоа што се заработува премногу, туку да обезбедат основни средства за живот. Nga Ministria Ekonomisë thonë se të pakën e aqurit duhet të drejtohen në kuvend, nga se këtë ligj e kanë sjell deputetët. Ne jesme podgotveni, ushte utre, koga që gi dobijeme konkretnit e predlozi, da navlezeme, da vidime, da li možeme da napravimo izmeni vo ovaj del. Što se odnesova vo delot, što je vod nadležnost na Sobranijeto na Republika Makedonija, toa treba da se obratat do Sobranijeto, no konkretno da se obratat do tije до представниците што го предложиле овај закон. Иако според моите сознанија, овој закон е предложен од страна на пратениците со консултации во минатото со пазарджите. Трактарот паралајмруан се те премтон до да чоја на протест ме кркеса конкрете, а та кркон че штюхет осе те шфуќизохет лиѓе. Лисенца që kërkohen do të jepen nga Oda Ekonomike e Macedonisë, e si pas ligjit të ri, pensionistët, ata që marrin ndihma sociale, ata që janë në falimentim dhe ata që punojnë me honorare, nuk do të mund të punojnë në treg. Ndryshe në Maqedoni, tregjet të gjelbra ka në mbi 50 komuna dhe rreth 20.000 tezga, vetëm Shkupi ka 13 tregje të gjelbra dhe një treg të bagative.